Po këtu. Po ajo mund ta bëjë apo ka dalë. Ai ta çojmë vetë. Do të jam se është e ke. Se do. Shishën si do. Se dalë ata dhe gjë. Nëse ti. Jo, më pas nuk marrin fora, s'man hiç. As nuk ka kanë fanë edhe një fjalë për para, më duket se nuk ka marrin mend. Po çfarë do ti? Ah, pra, në çfarë situatë jam? Pse? Pse? Me vendos me të po ty unë shtu majna. Po. Leo, ti rre, unë dal. Jo kur. Po. Është e vështirë, por mos më duket nuk e ke kuptuar, Leo. Jo, për mu ka i letë Marcel, Lene, Leon, putën i këtu se Leon nuk e dënë heqë. Pa lidhe, këtë e shrefektu, fem, na plët, meshkuj, plët, qyshy, që me nëndi se bëhet këtu? A disë se unë këtu s'mi rrira hatë. Unë e veç për tasë, kush veç, për në loja nuk është veç me nejta fëmi e se ka të. Mani, okej, mërë bëj loja, shtetë e gjohë, për në për ty ka marë, mësë ka marë për të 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 Në marë, këna është me to, vjen këto atje. Zdu. Kur zdu? Zdu. Zdu? Qëf? Hajde, dhe të më. Thu ma i herë, që tu ndash më të këtë qërë. Së më ndërshën ka tjetë. Së më ndërshën ka tjetë, që është të pëse. Së më ndërshën ka tjetë. Në to. Kur? Bari, futë edhe shta. Edhe që këta kjo të honga, hello. Ja, ja. Jo, jo, ha, ha. Jo, jo, jo. Ha marrë buk? Jo, marrë mikje dhe mund është. Jo, përse, hajnë ato dhe ma vojnë në shumë. Që më në zëtë leo më në tijë, e dhe se më ka gjithë shërën për këndë do. Kësh ka marrë? Se për hajnë. Për zotën i kam gjyqë që i kam gjyqë qëtësusat, për zotën, në zotën ku e dojë bëjë mërë, përse s'besën mërë, madhe në zotë, dhe e sëtë me qëtësusat kam shtyjë. Për të betohë në zotë, sëtë po artu i kam gjyqë qëtësusat në rrugë. Përse s'besën mërë, bërë. Përse me parë shtyjë shatë rani unë. Pak të në të kam afer vetës. Edhe... Dash të bëjë propozimin këtu, dash ja është problem. Dash këto fill, si dush. Me dasa. Me të puthë në bada. Do piste Albani shëpëncës. Kam vështirë. Kem vështirë, po martu me mu. Shumë. Po që shmaj ke vështirë? Pa ti se du shumë, psikopat. A ne pse për pora nuk... E pse për pora nuk... A pra, a tash në majtë... Si pak se sam dati mu. A ne, po vëtë, për javë ditë. Për një javë ditë. A një mërë e s'ko të ertë. Edhe ti ke thane përqafu e këtë në marë. Edhe nuk përqafu, edhe e kam përqafu, po, që kaqë. Edhe ti, ke pullë, pëse ti s'ke pullë sa? Kuj? Ti s'ke pullë sa? Ti s'po s'ke pullë? Kuj? Unë dhe të të qyë, ty e mërë ti të me pështres mërë njëre, s'ku mujtë me ongër bukë mërë. Unë dhe të që pështres ty. Po ty të me pështres mërë. Dhe pëse? Dhe pëse? Po dhe shtemë nësë ishë artë mërë. Ani nuk e kam pullë për me ngonë lidhi. Edhe ti, u të kam fanë shumë mirë. Gjora, qënë të punë, më në me nuk i baj. Êshtë dhe qka qënë, e baj. E dhe? Gjora të punë, për shajnë dhe një... Në qërë atë po më qërë të një të marrë një atë, nuk e baj. A më sen e tjera po. Krejt, gjithë okay, qka. Unë e bëni pra, pra. Ta në të bëni. E pëse po të vjeni në atë? Po për të vjeni në atë, tim thë unë nuk më shumë për femërë dhe. Ti thë nuk më shumë për femërë dhe. A këndën e thë unë i baj. Këtë ju në katë nëjnë, mërë. A në mërë e skodet? A në mërë e skodet? Love you. Lem, ama mu shtem. Shtë në vërë amë të. Shtë në vërë? E marrë vetë. Ti më kramë vërë. Zdo me të. Dhe të me të më zaja dhe. Ja, ja, unë do të njëri nesën, si shoqe. Nuk do gacmoj. Hapë qikë. Sa shoqe shoqe janë të. Uuu, për që shumë.